Në Galerinë e Arteve Pamore në Tetov sot është bërë promovimi i monografisë së artistit dhe profesorit universitar Nevzat Bejtuli Kica. Me këtë rast, vetë artisti thotë se është një nder që është bërë krijimtarisë së tij mbi 20 vjeçare. Për Galerinë e Arteve në këtë rast më bëni nder mua që u mur me përmledhjen e punës time diku vjetër 23-4 vit, të dhe me thonë, deri më sot, edhe është bërë një libër i shkëlqyeshëm për krejt atë që ka këmë bërë unë dheri sot. Jo mirë njohës galerisë dhe posaçërisht drejtorit galerisë Ilir Kurtishi, i cili u angazhua maksimalisht për mes Ministrisë Kulturës Gjeme dhe për krahje materiale të vijë edhe ki publikim i mirë, por edhe natyrisht autorit monografisë Saledin Salihut, i cili ka bërë një tekst shkëlqyeshëm, me krejt parametrat e një teksti i cili nuk kupton prezentim serios një artistit moshës madhore, them kështu. Autori i monografisë, profesori universitar Saledin Saliu, thotë se Nevzat Bejtuli është një artist i kompletuar. Kica gjatë krijimtarisë së tij artistike ka disa faza dhe disa cikle me cilët është etabluar në skenën kulturore, jo vetëm shqiptare, jo vetëm balkanike, po edhe më gjerë. Sigurisht dy ciklet më tepër të theksuara të Kicës dhe të mirë pritura nga kritika arteve pamore janë Njeriu dhe Kali, ku kjo dyshe, kjo lidhje, dhe me thënë është më tepër simbolike, se sa që është një lidhje, si të thuash, fizike, është më tepër një lidhje edhe me një shtytje egzistenciale, dhe cikli dytë është me legendat. Si të thuash, gjithmonë legendat, mitët e kanë ushqyer artin, i kanë frymzuar artistët dhe gjithmonë artistët kanë huazuar nga kjo tryjes mitike dhe shpesh mitin ose e kanë risemantizuar, ose e kanë ridimensionuar, ose e kanë përmbisur. Organizatore për këtë monografi është Galeria Arteve Pamore në Tetov, e cila sipas drejtorit Ilir Kurtishi i dedikohet një artisti që i ka dhënë shumë artit. Vetë fajtori kësaj përmledhja apo rikuperimit të veprave të Nevzat Kicës, jetë shkrimit të ti, tregon shumë. Andaj, duke u nisur nga ajo se Nevzat Kica është njëri ndër autorët më eminent, jo vetëm në vendin tonë, por edhe më gjerë, ne vendosëm si galeri që të bëjmë atë mistifikimin, atë përjetësimin e veprës dhe jetë shkrimit të ti. Të më thënë që gjeneratat e reja, apo gjeneratat që pësojmë pas të kenë se ku qka të mëson, të kenë të jetë Kica të jetë një udhërëfijës i tyre. Edhe vlerat historike të ruhun dhe të rikuperon mund në botimin e kësaj monografie. Është monografia e parë që botohet nga ana e Galerisë së Arteve dhe ka qenë një punë të jetë e rëndë për ne, ka qenë një përvojë e re, mirë po në bashkëpunim edhe me Kicën, me stafin tonë, sidomos në dizajnerja jonë, Berlinda Iljazi, kuratori Gzim Azemi, kemi dhënë një mund të jetë të matë që të arrim në realizimin e kësaj monografie. Të mërkurën ora 19:00, edhe në mënyrë solemne, do të hapet ekspozita personale e piktorit Nevzat Bejtuli Kica.